afër. Protestat kundër vrasjes së fundit të një afroamerikani nuk janë dalur në Shtetet e Bashkuara. Qyteti Charlotte në Karolinën e Veriut kaloi një tjetër natë të tensionuar, që demonstruesit u përplasën me policinë dhe detyruan guvernatorin Pat McCrory të shpallte në qytet gjendjen e jashtëzakonshme. Personi plagos dhe ndodhet në gjendje kritike ndërsa raportohet edhe për disa policë të lënduar, si dhe një gazetare, një kameraman. Demonstruesit sulmuan me shishe policët dhe hodhën fishek zjarre, ndërsa forcat e rendit përdorën gazin lotësielës për t'i sprapsur. Disa persona u arrestuan. Një 43 vjeçar ishte viktima e tretë me ngjyrë vrarë nga forcat e policisë brenda një jave dhe rrethanat e vrasjes janë ende të paqarta. Këto vrasje kanë nxitur protestat e banorëve që akuzojnë agjentët për përdorimin e armëve pa arsye. Guvernatori Karolinës së Veriut njoftoi se dhuna ndaj qytetarëve dhe policisë apo shkatrimi i pronës nuk do të tolerohet dhe për këtë arsye ka kërkuar edhe ndihmën e rojave kombëtare. Kryebashkiake e Charlotte Jennifer Roberts qarroi se do të marrë parasysh shpalljen e shtetërrethimit nëse protesta do të vazhdojnë.